Facem një nga sesionet më të bukura të Milicës këtu. Do fan gjitha, vërtetat. Po tash njerëz ti di nda ti di më mirë. Se bëm shumë hipokrit. Mos më shpit vet. Sot i kisha pikun. Sot pasi kam 2 minuta të vetë. Ne kam shkuar në te vetë kam parë më tani. Tu mbaron. Ky është momenti që po, the brownies kishte ushim. Për çfarë? Ja. Se do të japi minus botën, nuk fiton ti. Rira. Bo çef. Ah, nice. Po pra, çel. Çfarë për çfarë? Muzikë. Për kush? Çfarë ritmi? Për çfarë? Te biznesi ka kënë lek. Kur thot Dionisi kem parë borxh. Ça? Shefi me natot. Po i lej qik shumë këto sa të thanë, sa të... Hey Jude, don't make me down. Kam kërku deri vonë, pra edhe sot. Edhe kur ikë ty të puna. Ledha ton ma lek me bor, lumi shalës e ka borimin, atje ka nga florimin. Ta-ta-ta! Ti-ti-ti! Toro, to, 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 domate paska, ose një. Këto dhe pak do të pilon, në në gjëmë të dajë, një që gjëmë. Orë një këtë që kemë. Ha një këtë. Përfejmë Flori, Mariana dhe Gjesi. Lumi shale se ka burimin, ati ka dega Florimin. Ara do lagë rëpa dhe në to. Mua? Qa tua? Nuk e ti ku shëgat. Timen? Gjitha rëpa. Nice. Po, për më prashu për me gjitha të. Nuk e ti pëse është. Kjo dhe më sërë. Abuzuet këto për merët. Ska gjë. Ti ishte e zgjidhur lopa, a? Dhe ja ta shkoj të zgjidhja, po ta ta që... O, shi qumë shti në Flore, po ti... Fuk, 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 fuk... Ore, Flore, Flore, djali. Jam... I'm a genius! I'm a fucking genius! Ne të dy e kemi këshu. Që të dhe them? Meriton t'i shfituse. Nuk e kalkulove. Po pra.
Por inshallah. Po do ishte shumë e bukur nëse do e kisha kalkuluar në mendim tim me këtë që të derdhej qum. Po ku diun, bravo Rime, edhe ti arriti këtë derdhësh. Se deri tani vetëm vota. Kujdes me batutat. Ë? Kujdes me këto batutat me sek. Kaq po të them. Pëm gallat. O rrot. O rrot. Edhe ti arrin të na shpërqendrosh dëshilën. Më janë po. Nesër mas nesër ke për medalë. Si me nënte, kur ka medalë? Nesër? Qa o nesër, hone? Nesër është e hënë, është prime. Po, nesër, nesër të përdeli. No, si jam nesër, jam, si me nënte? Se di, unë menoj që... Ti si me nëna, du të shof jaftun? Pi, unë menoj që ti ke qipën pa brena. Po, vetëm du të shof i herë. Kam qepë e patë reagimin në burës, kur hop, du të shof vetëm qera gëllë. Jo, reagimin e ke ditën, po... Ti jesh me zipopret me ikë. Ja, pa jo, burë. Që të shpëtoni. Qa e bënë me jetë, o jetë? Qa bënë o jetë? Dere. Në... Kushtë jetë? Hajtë që të këtu i herë. Hajtë mama. Kam të është për e tjetë. Hajtë. Kjo, të është për me më gudë mu. Aaaa. Hajtë është të me dhe mekë. Jo me dhe mekë. Okej, okay, a përshat ta më del kafja ka që kejsi mua? Të mërsh me del, se? Zdi me bo. Më del kafja të mërsh me... Përshat ta për më del që shto... Hajde, shtype, mërë një. Unë e s'ku kuptoj që përshat për më del që shto... Unë për di që ti s'ka për del... Big Bomba Clock! Big Bomba Clock, për të gëndë, në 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 po klipi. Gjimnastikë. Super kënga, ish super mega rapper. E, budal, qa bu qa. Papa. Rapper, e, taj tron. E, ordiner. Ua, ua, ua. E, grada, grada. E, tërsa tjetër ka. E, ordiner, monster. E, grada, grada, grada W. Do lap, jo, ta përshin do lap, në tëtë. Unë isha unë shte, edhe në beta se s'kësha marrë të shumë një këtë mërë. I këna në shumë blomë madhe e më hajonë. Hare bëjmë wrestling. Pup! Pup! Jo, jo, se pup mish! Edhe një shumë pup mish! Bum, bëj një kështu. Po po, bup. Bup. Bup dog, hop. Jo, bie kështu. Po, edhe po ti 1 2. Jo, edhe unë. Unë si po ka ai. Oh my god. Oh. 1 2. Ha! Çoj mund ta shih zoti. Zor, zor, zor. Zor. Oh. Ew. Kputja. Ta shi do i jam unë këty. A shuri, po sigur i këtë. Bip gale. Jave! Lojtari Biba! I cili është mundur nga aktorja këndi! Një! Bum! Brave, kjo ori aty! Vazhdo, Jesse, vazhdo ti, kush jetë ti, ditra! Po të, po në mërë hodhje! It's W. John Cena! Pop, smok, pop, smok, pop, smok, pop! Baa! I këna shko po. Ha, bravo! 2, 3! Po të mosit një zonti! A, u kjo është pa brejt! Me brejt! E, për zonën, ti të shuesh në gjesë është problem. I këna shku në gjesë, në halë në malë. Në rëthe? Ti të shuesh plumat në gjesë është tjetër halë, është. Ta shi unë zdo plasë dheri nesër. Mirë. Shdojrem edhe nesër në prajmë folin për që të shuesh se këna boshtë. A i që më fletë?
është isha. Okej. Loja fillon. Loja fillon. Ashtu. Ja. Bukur ishte kjo, po që me mbjesi ikën plumba. Shumë bukur.